Mirë më rëvan dhe mirë së gjemë shikues të nderuar edhe sonte me emisionin Provita, në cilin tëftuar kemi drejtorin e fondit sigurimit shëndetësor, zotin Ahmeti, me cilin kryesisht do flasim për atë se si edhe sa u menaxhua fondi i mbrojtjes ose sigurimit shëndetësor, në fakt sa u doli në ndihmë gjithë klinikave të cilat gjatë kësaj periudhe të pandemisë jo vetëm që patën shumë punë, por edhe shpenzime jashtëzakonisht të larta, sa në fakt ky institucion u gjet edhe për qytetarët, të cilët çdo mend se gjithashtu shpenzuan një shumë të madhe të parave për të trajtuar qoftë në mënyrën më të lehtë përmes vitaminave, të cilat gjithashtu janë shumë dhe jashtëzakonisht të shtrejta, deri tek antibiotikët, analgetikët e kështu me radhë. Pra ne gjatë kësaj mbrëmje ose më saktë gjatë kësaj periudhe sa edhe zgjatë Provita, do mundohemi që të flasim me drejtorin e Fondit Sigurimit Shëndetësor, siç thash zotrin Faton Ahmetin. Nderimet e mia Ahmeti. Mirë se erdhët në Provita. Mirë se u gjeta se dje. Është kënaqësi sonte të jem me ju. Do mundohemi që gjatë kësaj kohe të bashkëbisedimit, ne si përfaqësues të fondit, ti prezantojmë ato gjëra të cilat janë interesante apo të cilat janë me interes për qytetarët e vendit. Kështu që fillimisht faleminderit për ftesën. Po. E dim se tashmë 2 vjet apo jo, kemi pandeminë, nuk po shifet fundi, po për atë me të ndalemi, do të thënë, ndoshta në emisionet e ardhshme me mjek e jo me ju, por herën e fundit kur ishit në emision, do të thënë, ju para shikuesve të Provitës, dha ca numra, ca shifra, treguat si menaxhuat e patët lehtë apo jo, e kështu me radhë, por e shohim edhe, besoj se edhe ju pajtoheni se me të vërtet për të përballë me një pandemi duhet buxhet jashtëzakonisht i lartë. Sa e kemi buxhetin, sa si kemi, do me thënë, sonte ju do na shqaroni, por për fillim të emisionit, a mendoni drejtor se sinqerisht u dolët në ndihmë si mjekve, si institucioneve tjera publike, shëndetësore, në aspekt material, nga se për çdo trajtim të një pacienti, sidomos me COVID-19, shpenzohet mjaftë shumë, por nëse shtojmë këtu edhe faktin se kemi edhe smundje tjera, të shoqëruese, po edhe COVID-19, definitivisht si institucionit, po edhe pacientit po i kushton, sepse nga ana tjetër e dim se smundjet infektive, do me thëmë, po i trajtojmë pa pagesë, po kemi ne edhe institucionet tjera të cilat ca janë COVID-qendra, ca nuk janë, kështu që është një tolovi, mos flasim pastaj edhe mbarnatore, se shumë shka kemi flasim, se ndoshta ju keni rregullore të juja, do i prezentoni, do i tregoni shifrat që t'ju ndëgjojnë edhe përfaqësuesit e institucione publike, të cilët disa prej tyre i patëm apo jo muajin dhjetor, pastaj edhe muajin janare, kështu me radhë. Kështu që atëherë fillimisht si do e kishit filluar ju emisionin me buxhetin? Fillimisht fokusohemi në këtë pjesën e që ju e cekët si të rëndësishme, që nga fillimi i pandemisë, ne si fond shëndesor, si jemi gjindur në këtë situatë. Jemi të vetëdijshëm që pandemia COVID-19 filloi diku në muajin shkurt mars të vitit 2020, dhe gjithë viti 2020 kaloi si një vit krize sa i përket situatës shëndesore në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Gjithashtu edhe viti i ardhshëm, viti 2021, filloi si një vit krize dhe përfundoi si i tillë. Ne si fond për sigurim shëndetësor, këtë fakt e kemi pas shumë me rëndësi gjatë gjithë kohës së funksionimit. Unë më kompetent jam të flas për periudhën prej kur unë ushtroj funksionin drejtor i fondit për sigurim shëndetësor, nga fundi i tetorit nëntor të vitit 2020, 14-15 muaj parafërsisht. Nëse 5 muaj më herët patëm pandemi. Ne si fond shëndetësor, kemi qenë të përkushtuar në maksimum që të dilet në kra pikë spari pacientëve, por edhe institucioneve shëndetësore, këtu duhet pasur parasysh edhe të qenurit afër punëtorve shëndetësor, dhe mendoj se ja kemi dalë me sukses në këtë pjesë, edhe pse është ka qenë situatë vështirë, situatë pandemie, situatë krize, mendoj se çdo qytetar i Republikës së Maqedonisë së Veriut, i cili ka pas nevojë të trajtohet nga kjo smundje famkeqe, e ka marrë kujdesin e duhur, duke filluar nga kujdesi primar, natës sekundar, e deri tek kujdesi terciar, apo në klinikën infektive, ku kanë qenë edhe rastet më të rënda që janë trajtu me COVID-19, brenda vitit, brenda gjithë periudhës, ta quaj vetëm afër 2 vjeçare,
ka pasur hapje dhe mbyllje të institucioneve varësisht prej valve. Diku 5 val ka pas dejtash. Janë hapur COVID-qena në përgjithë shtetin, varësisht prej numrit të infektuarve në ditë dhe nevojës për të trajtuar pacientët në kujdes spitalor. Mirë po, klinika e përsmundje infektive dhe gjendje febrile në Shkup është ajo klinik apo ajo institucion shëndetësor i cili ka pasur barën më të rëndë në trajtimin e të sëmurëve me COVID, pasi që gjendja jashtëzakonshme tek kjo klinik si ka filluar nga shkurti marsi vitit 2020, vazhdon edhe sot. Ajo gjithnjë është disi përplot, gjithnjë ka qenë përplot me pacientë. Kemi këtu edhe 8 shtatorin, gjithashtu. Edhe 8 shtatorin ka qenë. Po, bara më e rënd definitivisht i ka takuar klinikës për smundje infektive si niveli më i lartë i institucionit shëndetësor i cili meret me këtë problematikë. Mendoj se për nga aspekti financiar, institucionet shëndetësor nuk kanë hjekur keq. Ne ju kemi dalë në krah me mjete financiare, edhe gjatë fund vitit 2020, po ashtu gjatë në planifikim të bugjetit të vitit 2021, gjatë tërë vitit ne kemi pas një bugjet fleksibil, më thonë në fillim, si pas nevojve, i bia, po? Po, kemi definuar një sasi të mjeteve për funksionim të institucioneve, dhe gjatë vitit, ku ka pasur nevoj, kemi intervenuar me mjete shtesë, me qëllim të vetëm që institucionet mos të hekin keq për mjete financiare, përsa i përket mbulimit të hargjimeve. Bugjetin në tërsi, fondit sigurimit shëndetësor, thjesht ndoshta jo për mua qësa edhe për pse jo për shikuesi, si do mos ata që i tangon drejt për drejt, edhe pse është vit krize, për nga aspekti krizës energjetike, krizës ekonomike, poshtu dhe shëndetësore, ne si fond shëndetësor, apo si shëndetësi në tërsi në shtetin tonë, mund të mburemi se këtë vit kemi një bugjet edhe më të lartë. Në thënë, kemi një rritje për diku 5% të bugjetit të fondit për sigurim shëndetësor. A është i mjaftueshëm ky bugjet, drejtor, që nëse eventualisht mos dash zoti apo jo thjesht rritet numri, se ne mos haroni se kemi edhe mjekët ekspertët kanë paralajmëruar post COVID komplikime, ne kemi persona akut me smundje akute të cilët s'kan mbri të diagnostikohen me kohë. Pastaj kjo do e rëndon edhe më tepër gjendjen në vend, nuk di tash si e keni planifikuar. Mbamendjen e kam të mirë, edhe më kujtohet një nga pyetjet e juaja edhe gjatë emisionit të kaluar. Fund vitin e 2020-ës, në dhjetor kam qenë, më pyetet se a do ketë mjetet të mjaftueshme për t'ju siguruar qytetarëve tonë trajtim. Ju thash po, garantoj. Edhe në këtë moment garantoj, se çdo qytetari shtetit tonë, i cili do t'ketë nevoj të marë trajtim, në cilin do nivel të shëndetësis, do e merë trajtimin. Në thonë, ka mjetet të mjaftueshme, kemi një bugjet në që fëse më lejoni pak të elaborej, një bugjet prej rreth 36.635 miliard denar, që paraqet një rritje prej 5%, është këj bugjet në cilin janë të parapame të gjitha shërbime shëndetësore, mbulimi i barnave, pushimet mjekësore, do me thonë, gjitha shërbime shëndetësore të cilat ofrohen në kuadër të sistemi shëndetësor të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe pa dyshim, se në qovë se shteti, apo sektori shëndetësor, do të haste në vështirësi, intervenon instansat më të larta. Bëhet rebalansi bugjetit, alokohen mjetë shtesë për fondin për sigurim shëndetësor, dhe në fund të ditës, ato mjetë fondi shëndetësor i alokon në ato institucione shëndetësore, apo në ato sektor të cilët janë më të prekur, dhe në të cilët ka nevoj, ta themi, për injektim të mjetëve shtesë. Mirë po, qytetarët duhet jenë rehat, se është bë planifikim i duhur, është bë analizë e duhur, bugjetet nuk vendosen në formë arbitrare, fondi vendose duhet ky ose ai bugjet, po bugjetet bëhen me bisedime para prake, në bastë kërkesave të institucioneve shëndetësore, të marrë në gjuhësve të tyre, më duket ashtu ka qenë regullë deri tani. Gjdo institucion shëndetësor... Por zakonisht gjdo drejtues kërkon më tej për bugjet, sepse shëndetësia kushton drejtore, dhe normal që drejtohon apo jo të kjo. Ne tani nuk di sa hynë aty, jo vetëm trajtimi pacientve, po kemi edhe rinovime në e shumë objekteve, godinave, nga se janë... Gjitha këto janë gjëra, dhe me thonë e tangojnë se i kishim edhe përfaqësuesit e institucione, dhe me thonë këtë në provita, treguan se kanë gjelë ca prej tyre borç, po ca edhe kërkuan bugjet shtesë, pakun në këtë tavolinë, si do e kishit komentuar ju këtë? Se në aspekt... Investimeve kapitale, me thonë atë infrastrukturës, ndërtesa e kështu më radhë, janë programet të cilat në kompetencë të Ministrisë së Shëndetësisë,
Dhe po me që jemi në gjendje të jashtëzakonshme, domethënë prandaj edhe po që, ne jemi ato që në bazë të ligjit për sigurim shëndetësor definohemi si blerës të shërbimeve mjekësore shëndetësore. Dhe fondi do të thonë blen shërbime në bazë të llojit dhe numrit, në bazë të asaj se çfarë institucioni përkatës i propozon fondit, çfarë shërbime don ti shes, ta quaj në atë fond. A pat klinika që ju ngelën borxh mjaft? Ça prej tyre edhe pranuan, ça mendoj se edhe a do i falni apo si do i bëni? Jo, nuk çdo klinikë, çdo institucion shëndetësor, çdo institucion shëndetësor është subjekt në vetë. Dhe borxhi i tyre nuk është ndaj neve. Borxhi ju do i mbuloni ose ai borxhi çdo klinike është ndaj subjekteve tjera. Qofshin ndaj institucioneve publike shëndetësore, qofshin ndaj atyre private shëndetësore. Qoft borxhi i brendshëm ose borxhi i jashtëm. Po nga praktika e deri tanishme fondi zakonisht nuk ka dalë në ndihmë. Tani si e kanë menaxhuar, kjo ishte ideja, domethënë. Normal, çdo fund vit, fondi alokon mjetet e mbetura që i ka në dispozicion deri te klinikat përkatëse dhe organizon mbulim të borxheve të këtyre institucioneve. Është normal se ne aty jemi për t'ju ndihmuar klinikave se në fund ditës janë institucione shtetërore. Nëse e lëm vetëm për buxhetin që është gjithçka, domethënë se pa para nuk mundam apo jo as të më mbajmë shëndetin, por meqense kemi ne edhe ca tema tjera për ti trajtuar, do doja domethënë një çik ndalemi tek thatë pushimet mjekësore. Tani kemi domethënë një rrisi. Izolimi zgjat nëse jemi COVID pozitiv vetëm 7 ditë dhe nëse nuk gaboj, gjithë ata të punësuar të cilët do e marrin këtë pushim përdalim nga fillimi i pandemisë kur nuk duheshte të ndalin nga paga, tani kemi 30% për 7 plus 3 ditë. Si do funksionon kjo? Dhe eventualisht gjatë kësaj krize, se keni menduar drejtor ju bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe institucione tjera, kompetencia që spaku 10% sepse me të vërtetë tani shumë të punësuar duke mos dashur të shkurtohet rroga se ja, ju thatë, edhe gjithë qytetarët kanë krizë ekonomike, edhe disi po preken shumë dhe kështu që ndoshta edhe me të dyshim përshkoj në punë. Në pjesën e pushimit mjekësor sa i përket kompenzimit në përqindje që e marrin, dhe me thonë është e njëtë si që ka qenë, ka disa lehtësime tjera, ka qenë më para 7 ditë pushim mund t'jep mjeku am, pastaj me fillimin e Covidit kaloi në 15 ditë, do të thonë nuk ka ndryshim sa i përket përqindjes së kompenzimit që e merr një punëtor i cili është në pushim mjekësor. Ndërsa kjo që e cekët ju për sa i përket izolimit, do të thonë periudha së izolimit që është si mas e fundit e miratuar, në rastet kur flasim për pacientët Covid pozitiv, në rastet kur janë pozitiv, po asimptomatik, pushimi mjekësor të ato zgjatë 7 ditë dhe logaritët që ditën e 8 fillojnë në punë dhe kjo është periudha që mbulohet me pushim mjekësor. Nga mjeku amë. Plus 3 ditë është për ato pacient me simptome. Dhe me thonë, kalon 7 ditë edhe duhet 3 ditë resht pacientit të jetë asimptomatik. Në atë moment kur do tjetë asimptomatik, i përfundon pushimi mjekësor. Qofshin ato 10 ditë, 11, 12, dhe kur tjetë 3 ditë resht, pa simptomatologi të Covidit, atëhera i pacient kthehet në punë, kjo mund zgjatë deri në 20 ditë. Qofse vinë, mbi 20 ditë duhet të nështrohet kontroleve në komisione. Dërsa rastet më të randa, dihet se si trajtohen, vazhdojnë trajtimi spitalor, dhe mjeku am në bazë të dokumentacionit përkatës dhe përminim. Nuk vjen, ose nuk e keni thjesht në plan që të mendoni eventualisht 30% spaku me ata COVID pozitiv? Ne kemi atë 30% që në realisht e paguen, ose kemi kompenzimi 100%, vetëm tek punëtorët shëndetësor. Pasi që e logaritet si smundi profesionale, dhe në qëse një punëtorë shëndetësor është infektuar me COVID-19, për këtë kategorit të punëtorëve, kompenzimi është 100%. Ndërsa për gjithë të tjerët, COVID logaritet si smundi tjera edhe kompenzimi është në bazë të asaj që është i definuar. Eventualisht, shoqata e personave me smundje të diabetit kanë kërkuar tash kohë më parë, do me thonë, thjesht që të lirohen nga
puna për shkak të komplikimeve apo të mundshmeve të ala ata me kardiovaskulare smundje të ashtu si që të fidim, ka diçka rrisin këtë drejtim? Jo. Me sa e di se gjithë gratë shtatë zënë duhet të jenë në punë apo jo? Duket që ato janë të liruara. Të liruara, po. Vetëm gratë shtatë zënë i vi, ok? Se shumë shpejt ndoshta po ju parashtroj pyetje edhe të shkurta, po ti kaluar gjithto. Drejtor, shkojmë me një intervistë, nuk do thoja kësaj radhe, shkurt me një nga të punësuarit në fondin e sigurimit shëndetësor, më saktë drejtorin për komunikim sektorit, po, ai do na rikujton edhe njerë se qëfar krejt është ndryshuar në regulorën e fondit sigurimit të shëndetësis gjatë periudës derisa ishim në pandemie, pasaj ne do të ngelemi dhe do të vazhdojmë me problemet si pas neve të pacientëve që kanë dhe po përbadhen gjatë marjes e ilaqeve të ndryshme, nga se si pas jush, del se ju e keni regulorën, që çka funksionon mirë, por për hip të korekcis, nga ana tjetër kemi shumë pacient, që ndoshta edhe ankohen, nuk mbrin për ilaqet në listën pozitive, sa do që ato janë në listën pozitive, duhet i marin privat, e kështu me radhë në teren, gjendja është pak më ndryshe, se nga jo që për shemull duhet jetë dhe është, si pas asaj që edhe ju e thoni, po do flasim. Shkojmë bashkë të ndjekim kronikën e më pas do të kthehemi sërish në studio. Zoti Limani, tashmë dy vjet mira jemi duke bashkëtuar me virusin korona, ma dje tashmë kemi edhe llojet e reja dhe shumë pacient në shumë spitale, shumë shpenzime nga ana e klinikave, qofshin ato COVID center, qofshin edhe spitale tjera dhe normal, por gjithçka kur kemi të bëjmë si për buxhet, ashtu edhe për shpenzimet, qoftë nga ana e pacienteve, qoftë nga ana e spitaleve, drejtohen tek fondi. Ju jeni drejtori sektorit për komunikim dhe ndihmës administrative. Si do e kishit komentuar fillimisht punën e fondit, sidomos rreth menaxhimit të fondit, daljes në përkrahje të gjitha atyre që kanë kërkuar ndihmë nga fondin, pasi e keni në sektor jashtë zakonisht të rëndësishëm, apo jo edhe në fondin e sigurimit shëndetësor. Fillimisht më lejoni t'ju përshëndes juve si medium, edhe t'ju falënderoj që sot erdhët edhe mas shumë kohë, dy vjet gati pandemi, të na vizitoni neve edhe të shifeni se me çka ne ballafaqohemi. Me thonë, prej filimit, mund t'jë thëmë lirisht se fondi për sigurim shëndetësor, menaxhmenti i fondit, shumë me seriozitet e kapëm dhe u ballafaquam, edhe sot e kësaj dite ballafaquohemi me sëmundjen COVID-19, pandemin COVID-19, e cila e kapi tërë botën, po edhe vendin tonë. Që nga filimi, kishim probleme me disa skeptik për dalim nga neve, ku e trajtonin ekziston se ekziston është në laboratori, më në fund kuptojnë edhe ata si kur rrjedh pandemia se po, ekziston, është vdekje prurës. Neve si institucion pre filimi i kemi përkra dhe jemi adaptu në punën tonë Komisionin për smundje infektive, i kemi përkra udhëzimet që ato çdo kohë i kanë dhënë, mundësuam që të punësuarit tonë, pasi që shpërndaheshte smundja më së shumti në përmjet kontaktit, të punësuarit tonë u mundësuam që të punojnë në formë elektronike, që mos kemi kontakt në përzyra, të mbahet distanca, diku edhe prej shtëpie. Mirë po, 90% të punës ata e kanë bërë prej shtëpie, proceset nuk kanë ngecur, kanë hecur. Që të dalim në ndihmë të siguruarëve tonë, duheshte të bëjmë ndryshimin e rregulloreve tona të cilat fondi i ka sjellë edhe me të cilat ka punu deri sa nuk ishte pandemia.
Po sa patët mundësi ti ndryshoni këto nene në regulore, ose në ligjen e mbrojtjes shëndetësore e kështu me radhë? Sa i përket regulorëve, i kemi ndryshu se ata i ndryshojmë neve. Mirë po, kur ishte puna që të ligjit të ndërhiet, ajo nuk mvareshte prej neve, ajo mvareshte nga parlamenti, edhe aty i kishim ato pengesat më të mëdhaja se shkaku se edhe parlamenti nuk ishte funksional, pa i kishim e shfrytzuam gjendjen e jashtëzakonshme të cilat një kohë bukur të gjatë i shfrytzuam rekomandimet e qeverisë që atëherë ishin me fuqi ligjore, edhe diçish ia dolëm. Kur flitet për ndryshimin e rregullores, do të përmendi vetëm një gjë, me rregulloren e vjetër të cilët punonin deri para pandemisë, mjeku am kishte drejt pushimi mjekësor pa kërkuar mendim prej mjekut specialist të jep deri më 7 ditë. I mundësua mjeku tam të ketë mundësi të jep deri më 15 ditë. Domethënë për herë të parë në vendin tonë u aplikua receta elektronike, të cilën mundësoj softveri Termini Im. Ne si institucion e shfrytëzojmë këtë softver, e duke mundësuar që terapia kronike të siguruarit me smundje kronike vetëm me telefon, duke kontaktuar mjekun am, ata pas nevojë të paraqiten fizikisht e mjeku am, ta kontaktojnë, mjeku am e ka në formë elektronike, e ka shkru recetat, i siguruar jon, ka shku edhe e ka blejt direkt, e ka marte barnatorje. Mundësuam që lajmërimet edhe që lajmërimet të siguruarve ton të zhvillohen në formë elektronike, të gjithë të siguruarit këtë do të përmendi nga sëmundjet COVID që u hospitalizuar në për spitale, ishin të liruar nga participimi, do me thonë, janë shëruar falës. Këtu do të përmend edhe një fakt, se falës janë shëruar pa marë parasysh, a kanë pas të reguluar pagesën, statusin e sigurimit, a kemi pasën, kanë qenë të liruar edhe njerëzët të cilët nuk kanë pas në shtetësinë e Maqedonisë, po janë sëmurë këtë, edhe ata falës janë shëruar në për spitalet tonë. Mundësuam vazhdimin e afatit të formularit digjërsor për persona që studiojnë jashtë vendit, që mos kenë nevoja të vinë edhe të vazhdojnë. Në vend që për një vjet u a vazhduam edhe një vjet, mundësuam afatin e të njëjtit formular edhe për persona që punojnë jashtë vendit, po kanë sigurim në vendin tonë. Jo më larkë se dje, edhe Oda e Mjekve doli me një kumtes ku po i mbron mjekët familjar dhe ata am, për ca vërejtje, për ca dënime që fondi u a ka lëshuar për shkak të dhënjes ilaçeve më tepër se që kanë pasur, dhe më thënë, të regjistruaj ose leje nga fondi sigurimit shëndetësor. Cili është komenti juaj lidhur me këtë? Nuk e kanë të drejtë. Pse e them këtë? Flitet për dënime të cilat ekzistojnë në kontrat, me të cilat kontrata mjekët am kanë punuar deri në vitin 2019. Ata dënime janë nga kontrolet tona të bëra në vitin 2017, 2018 edhe 2019. Në koordinim me Odën e Mjekve, pasi që koordinohemi me ata, vendosëm, u morëm vesht që ata dënime të ketë një moratorium prej 6 muajsh, të mos i lëshojmë me njëherë. Edhe atë moratorium neve e respektua. Pasi që nuk mund të narrin neve si lënd të hapura, u morëm vesht me Odën e Mjekve të na dërgojnë përfaqësues të tyre në për komisione të ndryshme ku do t'i procesuojnë të njëjtat, ata dërguan
Për shkak se na mblodhën shumë lënd, ne formuam tre komisione që ta bëjmë më shpejt procesuimin e të njëjtave. Ode mjekve në se cilin komision ka pas përfaqësuesin e tyre dhe ajo apo në punë shumë transparente. Pse? Shkaku se mjekët tam atëherë në atë periudhë kanë punu me kontrata, në kontratë shkruan se për çfarë gabimi sa është dënimi dhe çfarë dënimi, edhe pse edhe aty kemi bë lehtësime nëse e krahasoni kontratën që e kanë mjekët të nënshkruar me fondin në vitin 2014, edhe e reja ku edhe sot punojnë 2019, ka dallim të madh në çat nen, ku 50% e më shumë të gabimeve i kemi bë që të ketë vetëm vërejtje, jo edhe të holë. Tani i keni dënuar, ashtu thonë mjekët. Janë të dënuar mjekët apo jo? Të duhet të procesojmë që qatë të dënime, shkaku se nuk mund në arrim atëhere neve do të punojmë në kundërshtim me ligjin. Me thonë, ashtë në ta një jo si fond e mbani këtë qëndrim? Po, pa tjetër. Por, prapë edhe njerë do të potencoj, e gjithë kjo është bo transparente me në koordinim me odën e mjekëve. Të është a duhet t'i lomë edhe pak. Kretë është qështje që duhet të presidohet. Mirë po, neve si lëndë qashtu të hapura nuk mund t'i lomë. Përgjithësi në të mbajmë ne. Do të përgjigjemi paraligjit ne si institucion të punësuarit tonë. Drejtar, nëse eventualisht do një shtonin këtë drejtim, po që të mos humbim minuta, përmendi Zoti Limani, do me thonë edhe për regulore që i kanë ndryshuar gjatë apo jo? Gjatë pushimeve mjekësore, pasta ilaqeve, recetat elektronike, për ato leksime. Gjdo moment është intervenu, si pas asaj që është kërkuar në bordin drejtus të fondit, në basta asaj që është kërku qëfar situate momentale është kriju, cila ka qenë zgjidhja ma adekuate, kemi organizu, kemi ndryshu regulore e kështu me radhë, për t'ju dalë në kra të punësuar. Shkurtimisht për problemin dhe ankesat e një numri të konsiderueshëm të mjekëve familjar, të cilët si pas jush nuk i kanë zbatuar rekomandimet e fundit, pranda edhe do të ndëshkohen dhe nuk po tërhiqeni po mjekët nga kjo ndëshkim. A me këtë ka reaguar edhe Oda e mjekëve, a ditë kur isha, do me thonë, në teren, ne edhe morëm këtë informacion reagimin e Odës, pranda tani edhe ju jeni menaxhues i këti fondit, si e kishit komentuar me gjithse... Ato, Sërdin, me të drejt ta që janë kohen, pse në këtë moment që shkojnë dënimet, mirë po, duhet t'jenë sinqert, të tregojnë dhe në fund, se këto dënime nuk janë për periudhën për kur ka filluar pandemija, po janë dënimet të vjetra, kryesisht të viteve 17, 2017, 2018, 2019, dhe ne si fond, jemi të obliguar t'i procesojmë ato lëndë. Ne nuk mund të fshehim lëndë të cilat janë të inspektuara, janë konstatuar paregullësi, janë procesuar nga shërbimet e fondit, dhe ne si drejtor, si menajment, jemi të obliguar që ato lëndë, ato dënime, ti procesojmë dhe ti lëshojmë dheri tek institucionet private shëndetësore në këtë rast. Tajmingu, okej, po tajmingu së kune regulojmë ne. Kam përfundu proces verbalet, kam përfundu të gjitha masa që duhet meren, dhe lëndët duhet... Do i shkoni ju si fond deri në fund, apo i dija, s'kemi opcion për të... E që kam e ankesat e mjekve, ndryshoj diqka apo jo, urrit ndoshta... Jo pagat, po kapitacioni, bi ashtu, po në kokë pacientit, po sepse në fillim ata nuk patën përkrahje absolut në aspekt material nga fondi sigurimit shëndetësor, dhe gjatë gjithë kohës kanë kërkuar se ishin, do me thënë, dera e para, aty shpesher trajtoheshin, madje ishin edhe në telefon, ishin kontakte drejt për drejt, ju doli shumë punë. Në kapitacion nuk ka. Mande u ishin një kohë si specialist për gjithë shka ishin, do me thonë aty. Në kapitacion se dhe nuk ka ndryshim, nuk ka ndërhyrje tash për tash. A i keni hynë akën këtë rritin? Ato nuk mendoj se i kemi hynë dërak. Po i pysmi ata mendojnë se janë pak të pysmi. Normal, njëna falë për e mendojnë se është më i shkelur, po ne në bastë të regulores që kam funksionu ato për para, ne kemi bo lesime edhe tek ajo pjesë, pasi që e dini se pagesat tek mjekësia primare, tek mjekët tam, 100%, ajo pagesa totale, formohet në bastë të dy grupeve, pjesa e parë për 70% meret fikse, dhe pjesa e dytë për 30% meret në bastë të qëllimeve parandaluse për smundje dryshme, të cilët mjekët tam duhet i realizojnë
tek një numër i caktuar i pacientëve. Dhe ne si fond i kemi lecu, i kemi lëshu, mos i bëjnë këto aktivitete shtesë, të cilët do t'ju konsumonin edhe më tepër kohë. Pastaj kemi instalu apo kemi futë në përdorim recetën elektronike tek pacientët kronik, tek recetët kronike. Pacienti nuk ka nevojë të vijë në tek mjeku anë për kontrol, por drejt në telefonat i kryen kërkesën për recetat, që nëse e marrë si vëllim pune, është dikur e 80% e punës të një mjeku anë është puna me pacientët kronik. Edhe këtu kemi balesime, po ashtu kur ka pas raste pa mjekët anë të jenë me COVID pozitiv, në ato raste ne kemi bërë pagesën e pushimit mjekësor në si fond, dhe nuk ka rënë në barë të vetë ordinancës. Në rastet kur nuk ka qenë i kompletuar ekipi me një motor, po ashtu e kemi lëshu kapitacionin, si kur tjetë ekip i tërsishëm, e kështu me rafë. Mendoj se në këtë pjesë, si fond, kemi qenë... Do me thonë, si pasu shërë si fond jeli paste me mjekët anë. Kemi qenë ok. A ka hapësirë për të punu në këtë drejtim? Po, veç më kemi bërë iniciativa, edhe duhet brenda kësaj periude të bëjmë takime më intenzive edhe me Ministrin e Ri të Shëndetësisë, zotin Sali, po ashtu edhe me odat e mjekëve, të shohim mundësit, të shohim implikimet financiare, pasi që për ne është mirë së ardhur, nëse gjenden mjete financiare, nëse sigurojmë mjete, që edhe mjekët tanë të kenë një rritje të caktuar të kapitacionit. Ndërsa për mjekët tjerë, nëse hyjmë te pjesa e pagave, kemi pas mjetet të injektuara në buxhetin ton nga banka botërore prej muajit mars të 2021 deri në muajin dhjetor, dhe të punësuarit në sektorin publik kanë marrë një bonus prej 5% që nga janari i 2022. Bonus, nuk i bie kjo rritje pagave? Ajo ka qenë gjatë ati 9 mujori, ka qenë bonus. Ndërsa, nga një janari i vitit 2022, veç ma është si rritje pagë prej 5%. A me ndoni se me këtë do përfundoni, sepse nëse vazhdojmë kështu, ma mërmenja që si që përshkon puna, po ikin mjekë, doktor, përshkojnë në institucionet private, nëse nuk kanë pag të bolshme, të mjaftueshme. Asgjë nuk përfundon. Veprimtaria është dinamike. Sa mjetë kemi, aq kujdesemi që të sigurojmë rritje, bonuse, që të arrim në nivelin e... Specializantët kategorieve çantë, të punonin pa pagesë, probleme... Specializantët nuk punojnë më pa pagesë. Të gjithë specializantët privat, të cilët bëjnë specializimin me haxhimet e tyre... Edhe ata i rregulluar. Edhe ata janë të rregulluar. Marrin kompenzim nga fondi për sigurim shëndetësor. Thanë, kanë kompenzim fiks mujor. Gjithashtu, pas përfundimit të licencimit, mjekëve të ri, të cilët planifikojnë, që në të ardhmen të specializojnë, është një kategori ligjore që të kërkon ato mjekë të bëjnë praktikë profesionale në kohë gjatje prej 6 muajve në sektorin primar, më thonë në shtëpitë e shëndetit. Edhe për këto mjekë të ri, të cilët e bëjnë praktikën profesionale 6 mujore, si të detyrushme para specializimit, edhe për këtë kategori, ne si fond të shëndetësor, kemi siguru mjete. Dhe ato mjekë, brenda ti 6 mujori, marrin kompenzim. Sa është, nëse nuk është sekret, ose është pyetje që nuk pyet, të po thjesht? 30.000 denarë. Motrat medicinale, edhe ato ngelen keq? Motrat medicinale i kemi regulluar në fund të shtatorit të 2020-ës. Tek motrat medicinale kishë një problem që persistonte një kohë më gjatë, kryesisht motrat të cilët kishin kryer shkollimin e lartë, ndërsa ishin të punësuar me shkollim të mesën. Edhe pagat i mirënisi me shkollim të mesën, për ishin një etapë? Dhe u morë vendim që si tërsi, si grup, ato filluan të i marin pagat në bas të kualifikimit që kanë marë, në thamë, në fakultet. Edhe një rëndërës? Rogat e motrave medicinale rriten njëtën kohë kur rriten edhe rogat e mjekve. Në thonë, këj 5% që e përmenda pak më herët se kemi bërë rritje të rogave, i ka përfshi gjithsesi edhe motrat medicinale. Nuk i ka përfshi vetëm mjetë. Me që se sigurisht do institucion ka plana fat gjata. Keni me ndu që përshemë pas këti për 5% si prap të rriten në pagat e mjekve, motrave, specialisë? Për dinamik specifike nuk mund të flasë. Nuk mund të flasë, po. Se duhet shofim si do qëfar kahje do merë. Se keni pas premtu, jo, ndoshta ju personalisht 60.000 minimum ka qenë. Paga i një mjeku. Mendoj se kur janë premtu, nuk ka qenë situatë që shtetit jetë në këtë krizë të madhe shëndetësore. Tash nga fund viti 21
kalojmë edhe me krizë energjetike, krizë ekonomike, dhe mendoj që si të shkojnë duke u stabilizu këto sektorë të rëndësishëm shtetit, energjetika, ekonomia dhe shëndetësia, të jepet fund të pandemisë, kthehet shteti, kthehet funksionimi në binar të vërtet. Është gjendje krize. Ne deri para pak kohë nuk e dinim cila do jetë kohja. Nëse i kthehemi vitit kaluar, bisedonim a do ketë vaksinë, nuk do ketë vaksinë. Çka do ndodhë? Tash do të vaksinohemi ajo, po rritet numri prapë, kemi numër të madh të rasteve të vdekjeve. Testa thirrja është konstante prej autoriteteve shëndetësore që pacientët, që qytetarët të vaksinohen. Edhe ne kemi situatë ku e ndjekim përqindjen e shumë të ulur të vaksinimit. Mirpo, tregohet se personat, qytetarët të cilët janë të vaksinuar, o e kalojnë me simptoma shumë të lehta, o nuk vërejnë fare infektimin. Edhe pastaj po e përcjellin edhe mortaliteti tek pacientët. Këto janë të mirat që i sjell vaksina, edhe mos largohemi shumë prej temës, mendoj se si do shkojë drejt stabilizimit situata e tërësishme, hapen perspektivat për investim edhe më të madh në sektorin shëndetësor, në rritje të cilësisë të shërbimeve, në rritje të satisfaksionit të punëtorëve shëndetësor në kuadrat të sistemit, pasi që edhe vetë satisfaksioni i punëtorëve shëndetësor në kuadrat të sistemit në të gjitha nivelet, direkt është ndikues në cilësinë e shërbimeve shëndetësore. Të shijarova qytetarët e vendeve rurale, pacientët e vendeve rurale. Çdo herë ka qenë moto Jakove të fundit e çdo reforme që e prezentonte pavarësisht se cili ministër, shërbime cilësore, madje edhe nga drejtorët e fundit të sigurimit shëndetësor, sa më afër qytetarit. Si funksionuan dhe au po ndihmoni diçka, do me thonë, pacienteve në vendet rurale, nga se si pas mjekve gjithë një dhe do njerë i vizitonim apo jo, edhe eventualisht mund t'i vizitojmë, ankohen se nuk kanë qasje në shumë shërbime mjekësore, po edhe në ilaqe, përshkak se është terminim dhe desa të zbresin port, i marin, do me thonë, ilaqet. Keni vizita, shkoni... E kje fjallën për mjekësi primare. Për mjekësin primare. Për mjekësi primare në zona rurale është ajo regulativ që ka qenë edhe më herët, mirë po interesi i mjekëve për të hapë ambulanta në për zonën rurale është shumë i vogël. Sa do që tentosh, ne kemi bërë mekanizma... Madje duket edhe një shumë, mjaftë e madhe, po... Dikun 800 poena i ka mjeku prej në start. Të me thonë, në qofë se i shumë zonë me kapitacionin të mjekëtam, që është 63 denar, i bje dikun bi 48.000 denar, së prej në start. Po interesi për të hapë ambulanta në zonat rurale është pak më i vogël të mjekët, dhe tash nuk më kujtohet strikt, po mendoj se do shtas 20% nuk janë të mbuluara ato pikat të cilat janë klasifiku si zona rurale, nuk janë mbulu me mjekam, pasi që ka regulore cilat definon sakt 10 km duhet jetë lark një ambulante egzistuse, një tazan me një fshat tjetër, ose 20 km prej qendrës më të afërt, e kështu me radhë. Çështja në vetë është edhe problemi me furnizimin e ilaçeve. Ju thoni se janë banatore të furnizuara. Nuk është si dikur kur kishim problem prej të pari deri në të 15-të, nëse i gjen ato ilaçe, i gjen, nëse jo. Po në teren në fotografia është më ndryshe drejta. Në teren ende kemi pacientë cilët ndoshta nuk mund t'i gjejnë me recetë, edhe pse ilaçet shkojnë në listë pozitive. Kemi qytetarë të cilët duhet t'i blejnë gjitha ato, dhe me thanë, sidomos nëse janë edhe të prekur me COVID-19, duke filluar ndoshta edhe nga vitaminat më të thjeshta, gjithë shka kushton, se nëse marim parasysh faktin, se eventualisht ju me matematika qëndroni shumë mirë se unë sigurisht, pra ndaj ndoshta edhe jeni menaxhues dhe me tani fondit sigurimit shëndetësor, po vetëm vitamina për një familje 4 antarëshe do të thotë kushton një aftë shumë, po mos lasim për gjëra tjera. Nga ana tjetër, nuk di pse dhe si susgjith qështja me klinikat private në vend, të cilat spaku kësaj radhe, do shta është dashur më tej për t'i shtërngoni që t'i dalin në ndim pacienteve jo me çmime astronomike. E përmendëm këtë qështje dhe atëherë, po. Qartë, tek banatore, të vdje, mendoj se është një lehtësim shumë i madhë momentin që u largun kuotat. Po, edhe ajo që ndronë, po nga nga tjetër unë për të regoj problemet reale. Dhe duhet të kjetë parasysh edhe fakti që pacientët kryojnë edhe mësohen, të themë në këtë formë më popullorë, që mësohen të blejnë, o po t'i marrin ilaçet në një banatore caktuara,
Dhe në qofë se gjdo muaj shkon një merë aty edhe nuk e gjenë, sigur i mërzitet pak të shohet dikun tjetër. Edhe mendoj se kjo pjesa që u largun kuotat edhe u bo liberalizimin këtë pjesë, realisht ka ofru një qasje pak më të madhe drejt ilaçeve, drejt gjetjes së barnave, e në anën tjetër, fondit nuk i ka kushtu asgjë. Më thonë, është lartë posh ajo sasi e barnave të harxhuara dhe ato mjete financiare të ndara për ilaçet. Mirë po, vërejt pozitivitet në atë qasjen e ilaçeve për pacientët. Çka vërejt më tepër këtë periudhën e fundit? Brenda vitet të fundit, 21-shin, ne vërejmë një përshkrim pak më i lartë i antibiotikëve. Me gjithse antibiotikët ne kemi pas gjithë dhe problem, disi kemi konsumuar më shumë se që duhet, po kësa i radhe shumë më shumë se kemi të bëjmë një palit të rënd të antibiotikave. Është kategoria barnave të cilët më tepër keq përdoren. Më tepër keq përdoren. Edhe, po t'i kthejmë rastit... Ka ngellë keq përdoren, po ndoshta nga frika, nga thjesht duke dashur të prevenojmë edhe i bie se keq përdoren. Antibiotik dihet qartë në cilat raste përdoret, në çfarë infeksionesh. Edhe ta kemi parasysh se kemi pas rritje shkaku i Covidit. Mjekët tam i kanë përshkruar dy generika, azitromicinën edhe cefiksimin, si barna të cilët kanë parandaluar infeksione më të rënda të traktit respirator, dhe këto e kanë rrit pak pjesën sa i përket përdorimit të antibiotikëve. Ndërsa përdorimi i suplementeve që e cekët ju, kanë të bëjnë me, nuk janë barnat se të hasen në listën pozitive, janë shtes në ushqim, janë suplemente, dhe nuk bëjnë pjesë në grupin e ilaçeve. Po çka me hëlluesit e gjakut, është problem në vete, ju thoni se kanë në përbarnatore, shkojnë në listën pozitive, po e dini se ju të gjithë herë kemi mundur të shkojmë të specialisti infektolog, duke dashur të parandalojmë, apo jo, duke dashur vetëm përmes mjeku ta, apo ja, që e dini ma nuk është sekret ajo që po thonë ju ajse gjithë se cili që dyshon mund të shkojnë të mbatë dite mere të kështu mera, dhe këtu ndoshta është sugjeruar që të marrin hulluës gjakut, cilët kushtojnë jashtë zakonisht shumë. Në kushte normale, fondi, por jo 100%, zdisa ishte shuma që ua refondoni, po nga nga tjetër, shumë pacient kanë marrë dhe nuk i kanë këthyër mjetet materiale. Mund në shqaroni... Procesi i marjes... Se ndoshta dhe nuk i dim procesin, ose thjeshtë s'kemi mbriderit e kë... Pacienti i blen ato barna, në këtë rast enoksiparinën dhe nadraparinën. Nuk do i përmendi se edhe nuk i dipo edhe nuk është regu nga na ime të përmendin i lachet. Gjenerikët, jo, trektar, nuk shkova me në trektar. Dhe pacienti me flet pagesën, edhe me raportin e mjekut, në njësin rëjnale të fondit, në cilën bëm pjesë, si takon si qytetar, që fësa është i shkupit, njësin rëjnale të shkupit, paracitet edhe bën këthimin e aty në mjetëve. Ajo që është me interes, me në vërtet është vërejt një numër i lartë i mjetëve të këthyra sa u përket antikoagulantëve, mund të... Keni edhe shifra? Kam edhe shifra konkrete. Janë imbursu dikund 1.6 milion euro vitin e fundit, vetëm për këtë 1.6 milion euro si tërsi, thënë barna që janë imbursu, ndërsa vetëm kjo kategori dikund 60 milion denar, rreth 1 milion euro. Vetëm për këto lojë. Që ju a keni këthyër pacientëve që kanë? Edhe unë i inkurajoj, i ftoj të gjithë qytetarët, të gjithë pacientët, pasi që nuk pretendoj se dje se gjithë shka është perfekte. Edhe ne jemi institucion gogja i madhë, Fondi për Sigurim Shëndetësor. Përveç zyrave tona qendrore, ne operojmë me 30 njësi rajonale në për qytetet të Maqedonisë, dhe ndoshta dikund nuk ofrohet shërbimin dhe qytetarve në nivelin të cilin do të donim ne, apo të cilin do të prisnin qytetarët e vendit. Mirë po, i ftoj qytetarët që drejtohen, të parashtrojnë ankesa, të paraqiten, në ato raste ku vërehet mos shërbim i qytetarëve, apo qoftë edhe neglizhencë nga ana e punëtorëve të cilët punojnë në fondin për sigurim shëndetësor. A mund të na shfaroni edhe një çështje tjetër për cilën flitet shumë si në rjetet sociale, po edhe në mesin e qytetarëve? Nga njëra anë kemi deficit të ginekologëve, apo primar. Po nga ana tjetër, vetë ginekologët ankohen se nuk paguhen mjaftueshëm për punën që e bëjnë, nga se ata investojnë, domethënë. Nga ana tjetër, ju thoni se nuk duhet paguhen ca kontrolat e gjinekologu am,
Dhe këtu pacienti normal që reagon, por a mund t'ju të nashqaroni se me të vërtet si është gjendja reale në këtë moment për këto çështje? Se është problem motiko. Po, unë e pajtohem edhe me kërkesat e ginekologëve, them drejtën, po pajtohem edhe me reagimet e pacientëve, se mund t'i kuptoj edhe ata, po këtu jeni ju për shqarime dhe thënë më saktë. Ginekologët, së dihet, i hasim në mjekësim primare, si ginekolog ka, në atë sekundare dhe tërsiar. Po t'flasë për primare, më tepër, se sekundare... Të primarja. Shumë lirë, po na kushton sekundare tërciale, se sa... Toni se pak nëtësit janë këtë pjesë. Do me thonë, edhe tek ginekologët primar, funksionimi është në bazë të parimeve të se të vlenë për mjekësin primare, dhe këtu paguhet kapitacion për 63 denar, edhe atë kemi dy kategorit të pacientve, të cilët ndahen me koeficient, apo me poena, si i para përqenti të ju thonë. Dhe thamë për gra 7 zana koeficienti, apo poenat janë 2, shumë zatë me 2, kjo shumë e kapitacionit, dhe për gratë të cilat në shumë 7 zana, është koeficienti 1. Ajo që vlenë theksohet se të gjitha shërbimet të cilat meren nga mjeku ginekolog, mjeku am ginekolog, janë papages. Përfshirë edhe EON, kolposkopin, po edhe marin e strishës. Vetëm se dalon në këtë pjesë, tek marja e strishës, pacientja, në këtë rast, duhet bëjë një pages për 60 denar. Kishtë paralajmërime për keshpërdorim, se gjoja në disa ambulanta ginekologike bëhet pages shtes, ju kërkujnë pacientëve të paguajnë mjetë të shtes për kontrole, kështu me radhë, dhe gjatë kontrolit të kryer nga ana e fondit, u konstatu se ishin vetëm shpekulime. Dhe thamë që se një pacientë paracitet tek ginekologu a dhe detyrohet të paguaj, ajo detyrimisht duhet të ketë një vërtetim se ka paguaj dhe të hola. Qoftë një vërtetim, qoftë një llogari fiskale, që atë vërtetim pastaj të prezentoj në fond, dhe ne kemi mekanizma se si e ndjekim atë mjek. Mirë po në bastë shpekulimeve, në bastë iniciativave të ndryshme, në rjetët sociale, këtu ndodhë këshu e andri ndodhë ashtu, mendoj se janë situata jo reale dhe që nuk i kontribojnë në përmirësimit të cilësis. Tem në vete kjo, gjithashtu shkojmë me pyetjen cilën nuk e haruam disi klinikat private. Klinikat private e patët fjallën... A, ndryshuat... Pat një iniciativ. Pat një iniciativ nga ministrit për përfshirje, mirë po fatmirësisht. Logarit është që se vala do tjetë shumë intenzive dhe sektori publik nuk do të arri që të absorboj gjitha të pacientë, gjitha të atë nevoj për të shtru në spital, mirë po fatmirësisht nuk ndodhi ashtu. Institucionet publike shëndetësore, duke fillu pre klinikës infektive e deri tek qendra COVID e fundit në shtetë, të gjitha ishin në gjendje gatishmërie dhe të gjitha i trajtuan pacientët të cilët kishin nevoj për trajtim spitalor. Kështu që pat një iniciativ, pat biseda mes ministrit dhe institucioneve private, apo spitaleve private, nuk arritën dërinë në nënshkrim të marveshjes, ndoshta shkaku i kësaj që e thashtë se nuk pat në bingë ngarkes, pasi që ne si fond hymë në atë skemën e përgjithshme, në atë moment kur Ministria Shëndetësis nënshkrua një marveshje me një spital, apo me një institucion privat shëndetësor. Ne jemi ato atëherë që definojmë bugjetin dhe kushtet sa i përket financimit të ati shërbimi që do të ofrohet. Mirë po nuk pati një rast të tjilë, fatmirësisht. Në thonë, në ofru shërbimi shëndetësor për qytetarët tonë në spitalet apo në klinikën shtetërë. Nese, nuk do e jafë komentin të imërat kësaj, se do i bje se do shta edhe është shenjë mirë se për ndryshe nuk do kalon të mduket kjo iniciativ, po është presoj se nuk do të vjen momenti tjilë që të kemi, do me thonë, apo jo, edhe një iniciativ të tjilë e cila do të kishte dështuar se sikur nuk po lëshojmë pej institucionet private, e nga ana tjetër tani ju lutem edhe një shqarim, jeni, do me thonë, mereni me bugjete me kështu. Rritja e konsumimit jo, po të përdorimit të testeve rapide. Banatore janë 300 denar, nëse janë me qmime furnizue se qmimi është shumë më i vogël, nga ana tjetër pacienti paguan banatore 300 denar, në klinika 500, madje edhe
1000 denar. Si e komentoni këtu? Çfarë duhet bëj pacienti? Eventualisht ka ndonjë këshill ta zëm. Jo, për shembull, jo që fondi si është institucion. Fondi është institucion në e kisha quajtur në epiqendër të krejt sektorit shëndetësor. Mirë po, nuk është për gjithçka kompetent. Por rregull tani tash spaku si do i kishit? Ne kemi të definuara institucione të cilët ofrojnë PCR testime. Po flasim për testet e shpejta, se PCR-i duket nuk e paguajmë në klinika, nëse e bëjmë, nëse jemi pozitiv, nëse jemi negativ, na e sharroni si funksionon dhe si duhet. Këtë pjesë nuk është kompetencë, edhe nuk jam i njoftuar për mënyrën e funksionimit, pasi që banatorët licencimin e marrin prej Malmet, me klinikat, me spitalet, ne kemi marrëdhënie strikt definuara se vetëm PCR-in po. Për atë shkak nuk mund të hyj shpekuloj. Si jo, nuk po shpekulojmë, po thjesht, ndoshta ju nuk e keni këtë informacion, po ja unë për ju them që në për klinika, edhe testi rapid paguhet 500 deri 900 denar, dhe këtë pacienti e paguan, nëse eventualisht dalim ose jemi negativ. Nëse jemi pozitiv, duket se nuk paguhet. Do e verifikojmë. Thjesht, a patët ndonjë këshin, ndonjë sugjerim si të veprojmë, ose tulen spaku këto çmime, ti bëjmë edhe ato me participim, derisa të kalon kjo krizë. Përfaqësoj institucion. Se mbytëm paguaj, aty paguaj këtu. Sergio, përfaqësoj institucion serios, po. Për atë shkak çdo qendrim do të merret si i sigurt se për çfarë do. Për atë shkak nuk duhet të shpekuloj për diçka të cilën nuk jam kompetent edhe nuk e kam informacionin e plotë. Kemi muajin ku shënohen aktivitetet e shoqatës për smundjet e radha në mbar botën edhe shoqatat si motra në mbar botën. Smundjet e radha i haruat apo jo? Siguruat diçka jo se me të vërtetë është një kategori e dini edhe ju më mëson për cilën duhet domethënë gjatë gjithkohës ti përkujtojmë institucionet si prindrit ashtu edhe ne që duhet ilaçet tua sigurojmë se përndryshe janë edhe të shtrejt apo edhe janë të domosdoshme që të jetojnë, jo të funksionojnë, po të jetojnë. Për smundjet e ralla, ekziston programi posaçëm në Ministrinë e Shëndetësisë dhe furnizimi për ato ilaçe, për ato barna, bëhet nga Ministria e Shëndetësisë. Ne si fond kemi reagu në formë intervente, të quaj në disa raste, kur është dashtë të reagohet pak më shpejt. E kemi rastin më të freskët gjatë vitit 2021 me Kalidekon, është një bar specifik për fibrozë cistike, edhe ne pranuam që ta furnizojmë apo ta financojmë furnizimin e atij bari për një numër të saktuar pacientësh për 2 muaj, me qëllim që në klinikën përkatëse të shihen efektet e barit, edhe më pas në bashkëpunim, në dakordësi me Ministrinë e Shëndetësisë, pasi që kaloi ajo faza fillestare e testimit, ta quaj prej 2 muajve, bari kaloi në listën e barnave për smundje të ralla, dhe vazhdoj të furnizohet nga Ministria e Shëndetësisë. Kështu që të gjitha ato barna janë në listën e Ministrisë për smundjet të rralla. Nuk do them ka ankesa, po jo thjesht a ndihmuat ose a i siguruat gjithë ato mjetë e shtesë ose së thënë më saktë aparate ortopedike të cilat kishin nevoj t'i marin dhe me thënë pacientët, apo përshka këtë gjendjes dhe pandemis disi nuk kishin mundësi apo jo qarkullojnë në përfondi kështu me rallë, po përmes gjithë shka bëjshte përmes rjetëve. Sinqerisht mendoj se janë servisu të gjitha kërkesat, pasi që atë pjesë të buxhetit nuk e kemi të konsumuar tërsisht. Me vetë faktin që kanë ngelë mjetet e saktuara në atë pjesë, tregon që nuk janë harxhuar, më thonë ka gjithë kërkesat janë servisu, plus ke një sasi mjetesh shtesë, e tash nëse dikush nuk e ka realizu, prapë kthehen te ajo pjesë që qytetarët duhet të jenë më proaktiv, kur nuk ju realizohet një drejtë. Ku drejtohen thatë në fondet rajonale? Në fondet rajonale, është e-mail i zyrtar, janë linqet, janë kanalet e komunikimit, mund të shprehin ankesën e tyre. Është institucion i madh, ku ofrohen shumë shërbime të lloj-llojshme, prandaj edhe vetë fakti numri i punësuarve, shumë numri i madh i punëtorve, jo të gjithë sillen njëjtë. Jo të gjithë janë të disponuar njëjtë për të ndihmuar. Diku mund të ketë edhe neglizhencë, për atë shkak i inkurajoj qytetarët le të paraqitë. Për të gjitha ato paqartësi, për të gjitha ato momente ku pretendojnë apo ku mendojnë se ju shkelet një e drejtë që ju takon në bazë të ligjit për
sigurimshëm e sotë. Jo rastisht kemi edhe kutit apo jo për ankesa edhe për lëvdata. Po. Edhe duhet lavdrohen aty po është mirë. Nuk dija keni, do në një ditë dalë në teren vetëm kutiti, ti shpalosim dhe ti hapim, qofim se keni. Jo vetëm të kjo, po dhe të klinikat. Jemi krejt në fund të emisionit, kemi vetëm edhe nëse zgaboj 4-5 minuta, por për atë do ma konfirmon sakt regjia. Eventualisht, ka ndonjë risi rreth reformave, se zakonisht përfaqësuesit institucioneve të rëndësishme, kur vinë, prezentojnë edhe ndonjë reform, po ja që edhe ne për shkak pandemisë, po edhe ja, ndoshta edhe unë jam në një farë mënyre ndonjëherë më aktive, ndonjëherë më pasive, edhe ndoshta nuk kam rritë të kuptoj gjithçka se çfarë po ndodh në fundin e sigurisë shëndetësore. Për shkak situatës me COVID-19, reformat kanë rrjedhë, kanë ecur. Reforma më e rëndësishme në fondin për sigurinë shëndetësore është reforma në mjekësinë primare, që do të kryojë një koncept të ri të funksionimit të mjekësisë primare, e që synon në përmirësim të cilësisë si qëllim i fundit. Cila është risia konkrete? Risia konkrete është, domethënë, është në bashkëpunim me mënyrën e funksionimit. Do duhet gjatë kohë për të qartësuar. Mënyra e funksionimit të mjekëve primar i vendohet theks më tepër preventivës të smundjeve të caktuara. Është një projekt shumë i madh, i cili realizohet në bashkëpunim të ngushtë me dhomat e mjekëve, me Ministrinë e Shëndetësisë dhe është në bashkëpunim të ngushtë edhe me organizatën botërore të shëndetësisë. Njëkohësisht është edhe reforma paralele që mund ta quaj kështu, është ajo e digitalizimit të shëndetësisë. Është një reformë e cila kur ta shet dritën, kur të nisë të implementohet, do e lehtësoj shumë punën apo funksionimin e tërë sektorit shëndetësor. Fatmirësisht kemi arritë që ta përmbyllim si strategji të zhvillimit të IT-së. Është njëjtë reformë apo strategji e cila financohet nga OBSH, Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nga Qeveria Republikës Maqedonisë së Veriut kemi qenë të angazhuar ne si fond shëndetësor dhe Ministria Shëndetësisë që ta kryem këtë strategji, kam punuar ekspertët e fushës dhe kemi arritur që ta kemi deri në versionin final të asaj, të miratohet në organet e fondit për sigurim shëndetësor, të miratohet nga ana e Ministrit të Shëndetësisë, të miratohet nga qeveria dhe tani kërkohen mjete financiare të cilat kemi marë premtime edhe nga OBSH, se do të finansohen edhe nga ato, që kjo reform apo kjo strategji ta shetë dritën dhe të filloj të implementohet. Krejt shkurt, do se kjo është një qështje në vete, një emisioni tërë, moti nuk e kam trajtuar temën e in vitrës shumë, është rritur, do me thënë, numri i kërkesave, po nga nga tjetër, si pas asaj që i kam dëgjuar, do me thënë, qytetarët që janë të interesuar për këtë proces, del se kanë një voucher, nuk e di se qëfar krejt, por nuk po mbrin, do me thënë, gjitha të faza që duhet i kalojmë, thash një emision të tërë, por në këtë kontekst, sa po i dilin ndim gjithë atyre, atë sa ka nevoj, jo disi pjesa dërmuse që i njëfë, po i lajnë procesin në, jo duke e përfunduar, pasi në gjysë, sepse po duhet pasaj po dalin, gjithë pse po dalin edhe shumë jetë materiale shtesë që duhet i paguen. E thash emision veti, besoj se do ma dërgoni ndo një përfaqësues që të shletë në këtë temë, se qëfar duhet bëjnë po. Qështja in vitros, funksionon, është qështja ndishme dhe funksionon në bazë të voucherit, me thonë ne i ndajmë voucher, aplikuesit, dhe ato zgjedhin vetë se ku do realizohen, dhe me thonë nuk ndikohen se ku do realizohen. Procesi fillon për i të mjekuam ginekolog dhe i merë të gjitha ato informata se qëfar kushtesh, qëfar analizash duhet përgatis, cilën dosje mjekësore duhet të përgatis që të paraqitet në fond. Mande edhe ca kushtet cilët duhet i plotsoj? Qartë, është pa tjetër, ka kritere, dhe është një proces të cilën ne në fond të trajtojmë me një sensitivitet të posaçëm, është çështje e ndihshme, dhe çdo aplikuese e cila i plotson kushtet nuk refuzohet. Ju garantoj. Megjithëse s'po m'pëlqen kjo kur po thoni i plotson kushtet, se do shta sa do që të kushton, është mirë që të bëhen, do me thënë, a ka gjasa, besoj që po më kuptoni, shka për të të thënë, disi me kushte. Jemi duke punu në një regulore të re, edhe atë me mjek profesionist eminent të fushës, jo të angazhuar në fond, por me ekspert të jashtëm, edhe besoj që edhe ato dilema apo edhe ato pengesat të cilët një numër më i madh. A pëjtu e një si disi është shumë rëndë, kur janë të kushtëzuar edhe me një shumë të
caktuar të mjeteve materiale, nuk munden procesin të aqojnë dhe rinë fund, se nuk vërshme nuk, të... Nuk kanë paracit ankes se nuk dalin mjetet. Duhet shifet në cilën, pjesë, tash nuk e di ku shkojnë të realizojnë. Si silin inspekcionet për kace. Vete, po, besoj duhet, që duhet, do me ndoni këtë analizë më të tukt, më të detajzuar. Krejt për fund shumë shkurt, eventualisht do një mesazh në adresë të mjekëve, të cilët nuk janë të kënaqur me mjetet, materialet që i ndajnë fondi, thënë më sakt pacientët, jo të gjithë jemi të kënaqur apo jo edhe si pacient, por ndoshta edhe ju nuk jeni me punën e mjekëve, edhe gjithë kjo po shkon rrotull, mos them tani. Për personelin mjekësor, një falënderim për angazhmanin që janë të duke e bërë në këtë situatë krize, është situatë krize, duhet të jemi të vetëdijshëm. Për pacientët, për qytetarët, duhet të kemi kujdes të mbrojmë veten, të respektojmë masat e caktuara, të vaksinohemi. Si thirrje për qytetarët, të vaksinohemi, pasi që vaksina është treguar si mbrojtës më i sigurt në këtë pandemi, në këtë vrasës të ekër. Dhe të shkruaj në ankesa nëse nuk i plotësojnë kërkesat të drejtat e tyre, se pa i bia, po ashtu si që thatë pak më herët, pa pas dëshmi edhe ju nuk po mundeni si të reagoni. Edhe në procedurën më të thjeshtë, ta qoj një letër njoftim që se dush në zirish, dojtë të parashtrysh një kërkes. Edhe në këtë ras, në që se donë të reagoj dikush, mos jetë subjektive, duhet parashtrohet ankesa. Ishte kënaqësi që kemi në studio, besoj se sa do pak i trajtuam disa nga temat që menduam bashkë se ndoshta janë edhe pak më të rëndësishme, ngelem shumë çka pa thënë ndoshta, po ja që kaq ishte termini për emisionin e sotëm drejtë. Kënaqësia imja, faleminderit për ftesën. Gjithashtu, veçfaqe se shihemi çdo herë kur do kemi nevojë për informacione nga fondi. Jemi në dispozicion. Po. Ndërkohë që shikues të nderuar, gjithsesi se ju falenderoj edhe juve që edhe sonte ishit bashkë me ne. Shihemi të hënën e ardhshme deri atëherë, mirëmbrëmje.